Nu ka shumë kohë që u hap ky reparti mjekimit intensiv për rastet me COVID-19. Por të gjithë të hospitalizuarit këtu janë kryesisht në një gjendje të rënduar. Aty ishte shtrirë edhe 80-vjeçarja nga Gjakova, e infektuar me virus e cila vdiq në orët e mëngjesit të së hënës. Sipas anasteziologut që është pjesë e komitetit të shërbimit spitalor klinik universitar, Gazmen Spahia, e njëjta kishte edhe sëmundje të tjera shoqëruese, e cila ishte nën përkujdesje intensive dhe e intubuar pa kohë për avdekjes. Ndërkaq, automjete transportuese për bartjen e kufomave u pan edhe dy herë gjatë ditës së hënë pranë klinikës infektive, e para rreth orës 15 dhe e dyta rreth orës 17 të pasdites. Njëra prej viktimave është një i moshuar nga fshati Laush të Podujevës. E lajmin për humbjen e bashkëvendasit e konfirmoi përmes një postimi në Facebook kryetari në detyrë i Podujevës, Nexhmi Rudari. Aktualisht në klinikat e qendrës klinike universitare po trajtohen 144 pacientë të konfirmuar me COVID-19. 111 prej tyre janë duke u trajtuar në klinikën infektive, 9 në qendrën sportive dhe 24 në klinikën e pulmologjisë.